In skenimin e krizës të mundshme humanitare në 4 komunat veriore të Kosovës do t'i prek më së shumë të qytetarët e thjeshtë. Ky paralajmërim që u bë për shkak të mosheqjes së taksës 100% ndaj mallrave serbe e bosnjake, po shihet si plan i rrem politik nga një ministre në qeverinë kosovare. Për qytetarët nuk është e lehtë. Është një lojë politike. Janë vendimet politike të cilat i bëjnë viktimat vetë qytetarët. Adriana Hoxhiç, që dikur udhëheqte me zyrën administrative të Mitrovicës Veriore, pranon që ka mungesë artikujsh nga Serbia. Megjithatë, nuk thot si bizneset veriore janë pas zgjidhje. A ka nevojë të kemi kështu? A kanë mundësi tregtarët ta marrin mallin dikun tjetër në jug të Kosovës? Me siguri që po. Po pse nuk e bëjnë atë? Unë nuk e di, por dyshoj që prapa skenës i kemi politikat e lartë. Si zgjidhje e kënaqshme për ministren është heqja e taksës nga qeveria kosovare. Kriju i kësaj të fundit, Ramush Haradinaj, ka reaguar për krizën e veri që mund të filloj të hënën, duke thënë se është direktiv e Beogradit. Bile kryeministri pati listuar edhe disa emra që po implementojnë planin, për të cilin ka thënë se autoritetet kosovare nuk do të qëndrojnë duar kryqë.